Mirëdita të gjithëve. Më vjen shumë mirë që sot kemi praninë e 5 qytetarëve që na nderojnë dhe kanë marrë mundimin për të sjellë këtu për të gjithë tjerët eksperiencën e tyre me platformën e bashkëqeverisjes. Ne vazhdojmë insistojmë çdo javë me këtë takim publik, sepse për ne është shumë e rëndësishme që fal platformës bashkëqeverisjes çdo javë qytetarët që i drejtohen shqipërisiduam.al marrin zgjidhje, por edhe tjerë të marrin mesazhin se nuk është absolutisht e nevojshme të presin, nuk duhet të ngurojnë, nuk ka nevojë të kërkojnë rrugët e vjetra të tarafeve, të miqësive, të partive, të ryshfetit, jo, por mjafton të drejtohen tek Shqipëria që duam për të pasur më njëherë në dispozicion vetë qeverinë, vetë titullarin e dikasterit ku është përgjegjësia për adresimin e problemit, dhe fal mbështetjes koordinatorëve të platformës të marrin zgjidhje. Pa humbur kohë, po ftoj Katerinën këtu që të prezantoj rastin e parë. I nderuar zotë kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Sot kemi këtu zonjën Lindita Fërtuzi, e cila javën e kaluar është bajisur me certifikatën e pronësisë së lëshuar nga zyra vendore e regjistrimit pasurive të palueshme në Tiranë. Janë ndeshur 8 vjet që zonja Fërtuzi të mund të certifikojë banesën e saj 100-vjeçare të trashëguar. Zonja Fërtuzi do të vi vetë të trajtojë problematikën si dhe eksperiencën e saj me platformën e bashkëqeverisjes. Mirëdita, zotë kryeministër, ju falenderoj. Dëgjohet. Ju falenderoj, po njëkohësisht edhe një kënaqësi që ju takoj. Kisha 10 vjet kisha aplikuar për certifikat pronësie, një shtëpi të trashëguar autoktone tiranase, por kisha shkuar shumë herë, dhe asë një gjë nuk kishin bërë. Me një herë sa pash dhe dëgjova platformën e bashkëqeverisjes, aplikova dhe brënda sa ditësh më bë certifikata që e kam në dorë. Kjo ishte, faleminderit. Më bërë me vete se dhe nuk besohet e koma, s'kjo faj. Fakt, për gjitha ta që e njofin pak, jo shumë, historinë e Tiranës, familja Fërtuzi është një nga familjet e mëdha dhe me rrënjët ka hershme në Tiranë. Është për të ardhur keq që edhe për një shtëpi që është e vjetër sa vetë Tirana, të ketë pasur kaq shumë problem për të bërë regjistrimin. Por ndërkohë dua të shfrytëzojmë për të thënë se ne jemi në një proces shumë të rëndësishëm reformimi dhe transformimi të agjencive qoftë hipotekës, qoftë aluiznit, dhe paralelisht po punojmë me të gjithë bazën digitale të dhënave, pasi e kemi marrë zotimin që deri në fund mandatit dokumentat e pronësisë do t'jenë një procedurë shumë e thjesht, e drejt për drejt, e digitalizuar. Është shumë e letë të thuash sa të bësh, por është një domosdoshmëri dhe besoj që ne do t'ja dalim dhe do t'vi brënda këti mandati dita që platforma e bashkëqeverisë do t'jetë jo më vendi ku shumica e ankesave lidhen me aluiznin dhe me ZRPP-n, për arsyet një trashëgimie shumë të rëndë, por vendi ku rastet që lidhen me dokumentet pronësisë të jenë raste minimale.
Rasti tjetër është një rast të që do prezentohet nga Floriani për një tjetër shqetësim që lidhet me OSHE-n në këtë rast. I nderuar zotë kryeministër, të nderuar qytetarë të kolegë, rasti që i paraqesi përket një grupi banorësh në fshati Budull, bashkia Kruj, të cilët kishin bërë kërkesë për furnizimin me energji elektrike dhe marrin kërkonin të merrnin transmetimin e tensionit të ulët brenda kushteve standarde. Nga operatori shpërndarjes energjisë elektrike u morën masat më njëherë, ushtrua një rjet i ri elektrik, u vendos një kabinë e re dhe bashkë me të edhe një transformator 400 kW. Ftoi një nga banorët, zotin Xhavit, të na flasi pak për eksperiencën që ndodhi në fshat. Hajde. Unë jam një qytetar, jam Xhavit Vrahi, nga fshati Budu, jam një qytetar i thjesht, që kishim 20 vjetë, që kishim bërë godinën aty në fshatin Budu, dhe ishim me energjit elektrike shumë të dobët. Falë saj platformës që realizum erdi transformatori dhe jemi në regullë të shumë me energjinë, 100% energjit plotë. Shumë faleminderit edhe faleminderit për mundimin për të ardhur deri këtu edhe për kohën. Është një rast nga ato raste kur qytetarët i adresojnë platformës dhe zgjidhin një problem jo vetëm personal, por edhe të komunitetit. Dhe po ashtu është një rast që flet qartë për faktin që një qytetar nga një fshat jo shumë i afërt, e gjen me një rrugën për të kontaktuar me ministri, këtë rast me ministren e infrastrukturës dhe energjisë, gjë që nuk do të arrinte kur në rast se do të merrte rrugën nga fshatit, zbriste poshtë në rrugën kombëtare, pastaj të vinte në Tiranë, pastaj shkonte te ministria, ndërkohë që kështu rruga është e hapur dhe është e menjëhershme. Nga ana tjetër, kam parë përsëri e përsëri komente për platformën. Është e habitshme që ata që i thon vetes mendje të ndriçuara dhe e din veten për kokat mëdha, nuk kuptojnë themeloren nga platforma. Platforma është transformimi përmes inovacionit i zyrave të kudo ndodhura gjithmonë në historinë e shtetit shqiptar, po dhe në çdo shtet të marrëdhënieve me publikun. Platforma zëvendëson letrat drejtuar ministrive, drejtuar agjencive, platforma zëvendëson radhat për të marrë një kontakt, për të çuar fjalë më lart kur të shkelet një e drejtë. Platforma thjesht mundëson që qytetari të jetë i pari. Këtë e kemi dëgjuar 30 vjetë, ju jeni të parët, zëri im është zëri juaj, zëri juaj, zëri im, jep një votën mua që të bëjmë zëri juaj, dhe pastaj, ku jemi parë. Ndërkohë që për mes platformës, bashkëqeverisja është reale. Zonja Fortuzi, me siguri i ka bërë gjitha përpjeket për të takuar, për të takuar, për të takuar, dhe për të marrë një zgjidhje. Ska rritur dot. Ska rritur dot. Ndërkohë që platforma bënd të bundur edhe ndjekin e rastit nga sytë të tjerë, sepse mund të takosh me një titular, mund të marrësh edhe fjallën që do të zgjidhet qështja, titulari mund të arabi dhe porosin, për zgjidhen qështjes, mirë po poshtë, porosia tretet në lumin e rutinave dhe të procedurave burokratike dhe të haresës. Ndërko që platforma nuk lejon që porosit të tretet, nuk lejon që ankesat të harrohen dhe nuk lejon që fjalët e qytetarëve të marrë era, sepse ndjek të gjithë ecurinë e procedurës dhe koordinatorët bëjnë pikërisht këtë punë. Rasti tjetër do të prezentohet nga Ernesti. Përshëndetje zotë kryeministër, përshëndetje të pranishëm.
Sot përpara jush duhet të sjell rastin e Zotit Sokol Thuqi, i cili nëpërmjet platformës shqipria.qeduan.al adresoi shqetësimin e tij në drejtim të Ministrisë së Brendshme. Zoti Thuqi në vitin 2017 kishte bler një automjet dhe gjatë një kontrolli rutinë është verifikuar që ky automjet figuronte në shënimin alert në sistemin e policisë si pasojë e përfshirjes së tij në një aksident në vitin 2016. Pavarësisht serimit të kësaj situate, nuk ishte bërë mundur heqja e këtij shënimi nga sistemi i policisë. Me marrjen e ankesës, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit bëri të mundur koordinimin me policinë vendore të Tiranës dhe heqjen e këtij shënimi nga sistemi i policisë. Për më tepër, ftoi Zotin Thuqi që ndaj këtë eksperiencë me ne. Përshëndetje. Rasti im ka të bëjë me një makinë që kisha bler në 2017-ën, por gjatë një kontrolli rutinë të policisë rrugore më verifikuan se makina ime ndodhi në alert, në kërkim. Edhe kjo paraqiste shumë problem, sepse për çdo ndalesë që më bënte mua policia rrugore, unë gjithmonë detyrohesha të ikja në komisariat verifikim dhe kjo ishte një shqetësuese për mua. Megjithëse përpjekjet mia për tu interesu për problemin e për të sqaruar, për të hequr në alerti, nuk po gjeja zgjidhje dhe kjo situatë gjatë rreth 6 muaj. Për këtë arsye u adresova te platforma e bashkëqeverisjes dhe aty thuajse në kohë rekord për rreth 3-4 ditë problemi më zgjidh. Prandaj falenderoj shumë platformën e bashkëqeverisjes për zgjidhjen e problemit tim. Faleminderit. Respekte. Përfitoj nga rasti, nuk ka lidhje drejt për drejt, po duhet qenë se flasim për automjete dhe për dokumentacion, dua ta komunikoj që javën e fundit kam pasur në atë zyrën time online në WhatsApp një mori mesazhesh nga subjekte të tregtisë makinave që shprehin një shqetësim lidhur me efektet e normës së re të përcaktimit të një kohe të përdorimit të makinave për të lejuar tregtimin e tyre në Republikën e Shqipërisë. I kam ndjekur me shumë vëmendje këto ankesa, ja kam përcjell si gjithmonë autoriteteve, ministres së infrastrukturës, drejtorit përgjithshëm të transportit në Republikën e Shqipërisë dhe ju kam kërkuar që të organizojnë sa më parë një digjesë me të gjitha subjektet, pasi në ankesat e tyre ka shqetësim, por ka edhe sugjerime mjaft racionale. Dhe në vazhdim e një tradite që jemi përpjekur në çdo rast që ta krijojmë dhe ta konsolidojmë të dëgjimit të njerëzve, të dëgjimit të qytetarëve, të dëgjimit të grupeve të interesit, të dëgjimit të komuniteteve, duke u nisur nga parimi që ne nuk i dimë të gjitha dhe që çdo vendim dhe çdo mas që ne marrim në të mirë të vendit, në të mirë të qytetarëve dhe në funksion të së ardhmes është e përmirësueshme, ja vlen që me këto subjekte të bëhet një ballafaqim dhe nga ballafaqimi të fitojnë të dyja palët. Kështu që mu dha rasti për ta parashtruar këtë çështje, duke qenë se lidhet me subjektin e transportit në Republikën e Shqipërisë. Ju ela për rastin e parafundit. I nderuar zoti kryeministër, të nderuar qytetar, për para jush sjellim rastin e zonjës Sanie Selmana nga qyteti i Tiranës, e cila ishte në kërkim të një alternative për punë dhe nuk ishte arritur të gjente punë prej kohësh. Shërbimi kombëtar i punësimit në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë shqyrtoi alternativat në subjektet private në qytetin e Tiranës dhe ndërmjetësoi punësimin e saj në një subjekt privat. Ajo ka filluar punë në datën 1 shkurt të këtij viti. Ftojmë më tepër zonjën Sanie Selmanaj për të ndarë me në eksperiencën e saj. Të
Përshëndetje. Uroj për punën që më keni gjetë. Emocione. Mirë, faleminderit që erdhe, nuk ka nevojë të thuash më shumë, mjafton dëshmia me praninë për faktin që platforma funksionon edhe si një instrument ndërmjetësimi për qytetarët që duan punë dhe që janë të gatshëm të punojnë në sektorin privat. Platforma nuk bën ndërmjetësime punën në shtetë, punësimin në shtet është një proces tjetër, i cili ka problemet e veta, i cili ka boshllëqit e veta, i cili ka atmetat e veta dhe pa dyshim është larkë si qëni i mirë ekulibruar, por është gjithmonë në vërshumë një proces që shkon për mes mekanizma që po konsolidohen. Dhe për më tepër, me paktin për universitetin, ne faktikisht të gjitha vëndet e lira të punës në shtetë, do t'i kalojmë në dispozicion të më të mirëve dhe janë ata që do të zgjedhin vendin e punës. Por kush do punë pa kushte dhe kush punës i thot punë, qoftë kur është shtet, qoftë kur është privat, le t'i drejtohet platformës dhe platforma bën ndërmjetësime me zyrat e punës sipas kategorive, sipas mundësive që ofrohen. Rastin e fundit do t'a referoj Fatmiri, për një problem të lidhur me lejen e legalizimit dhe me hipotekimin. Përshëndetje të gjithëve, rasti i sotëm që ju paraqes është rasti i zotit Medin Selmani nga Tirana. Zotria në vitin 2006 kishte dorëzuar pranë Aluiznit Tirana Veri formularin e dhe deklarimit për legalizimin e pronës së tij. Por në këto 13 vite, zotria nuk ishte mundur që të gjende dot zgjidhje dhe të pajisej me lejen e legalizimit. Së fundmi, zotria aplikoi duke paraqitur ankesën e tij në platformën e bashkëqeverisjes. Dhe ky rast u ndoi që nga ne dhe tani më zotria disponon lejen e legalizimit për pronën e tij. Dosja e zotrisë u përcoi pranë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Për më shumë, e ftoj zotin Selmani. Përshëndetje. Rasti im është, si se shpjegoi edhe koordinatori, kam 13 vjet që kam bërë aplikimin për pasurinë time që e kisha ndërtuar, duke shkuar me 10 herë në zyrat e aluizmit, me thënë vërtetën më sërëllasnin, duke më thënë që jo, do vazhdoj në procesi, jemi në ndjekja Sipër, por vazhdojnë dhe gjithmonë kjo histori dhe nuk po mërë dhe fundë. Me gjithë se në zonën time ishin gatit në përfundim të legalizimit të banesave, banesa imës po mërë të zgjidhje. Ju drejtova platformës dhe sinqerisht, që nga dita që ju drejtova platformës, ditë e dytë më kanë marrë në telefon. Tha, jemi platforma qeverise dhe do ndjekim procesin tuaj. Bas dy javësh, më muan prapë në atë dhe më thanë që duhet jini në banes, sepse do vinë për të bërë matjet e banes. Qëndrova në banes, erdhën bërë matjet, dhe bas një muajsh, më mori prapë më tha që janë platforma, po vazhdojnë procesi, duhet pare që jitin i zyrat e aluizmit për paguar faturën. Shkova paguava faturën, dhe në basë 20 ditë që i këmë paguar faturën, më morën prapë po platforma dhe më tha që ka darë legalizimit, duhet paraqitesh për të marë certifikatën e legalizimit. U paraqita dhe mora. Falenderoj platformën, falenderoj i datorin e kësaj, se sinqerisht, kjo është për njerëzit e thjeshtë, për njerëzit që s'ka në një përkajet madhe shumë, për disë gjithë. Ju falenderoj dhe kërpenisë. Shumë falenderit. Edhe më vjen shumë mirë që çdo javë javim zgjidhje shumë problemeve që për ndryshe të këshin betur pas zgjidhje. Dhe kush na kritikon është i mirë se ardhur, por kush përqesh punën e platformës meriton vetëm keqardhjen dhe gjithë mëshirën tonë, sepse faktikisht të mendosh që janë mira raste që për ndryshe nuk do ishin zgjidhur dhe nuk janë zgjidhur historikisht. Asnjë qeveri e mëparshme nuk arritur dot t'u japë njerëzve këtë mundësi.
Asgjëri më pashme nuk ka qenë hapur për njerëzit, sepse i kanë munguar pikërisht instrumentat dhe zyrat e marrëdhënieve publike kanë qenë zyra të degraduara dhe pa asnjë efikasitet. Ndërkohë që qeveria jonë bën eksaktësisht këtë që tha sapo tha zoti Selmani. I jep fuqi njerëzve pa përkraje, njerëzve që historikisht nuk kanë mundur dot të ngrenë zërin dhe që zëri tyre dëgjohet, sado që janë përpjekur që ta ngrenë zërin. Shumë faleminderit edhe një herë për mundimin, të gjithë ju që erdhët këtu për dëshmuar eksperiencën tuaj. Ne besojmë shumë tek kjo mënyrë komunikimi, sepse tjetër është kur e them unë, tjetër kur e thon koordinatorët dhe tjetër kur njerëzit shikojnë të ngjashmit e tyre, njerëz të zakonshëm që flasin, që tregojnë me fakte, që nuk janë as figurant, as aktor, por janë qytetarë që vinë nga hallet dhe problemet e jetës reale. Kështu që duke ju uruar që ta kujtoni gjithmonë platformës se mund të keni të tjera gjëra rrugës, dhe duke ju uruar për ashtu çdo të mirë, falenderoj edhe gjithë skuadrën për punën e mirë që po vazhdon të bëjë. Kaq.